Një robot I Stilit Iron Man është krijuar për të ndihmuar gjatë fatkeqësive natyrore duke ecur në përrënoja dhe duke përdorur çantën e shpinës së tij shtytëse për të fluturuar mbi terrene të vështira. Roboti I quajtur iCub është zhvilluar nga ekspertët në Institutin Italian të Teknologjisë në Gjenova të Italisë. Studimet robotike në pëllëmbët e iCub do të lejojnë atë të kontrollojë fushin dhe dritimin, ndërsa fluturon në ajër duke përdorur raketa shtytëse. Madhësia modeste a I kap vetëm 1 meter dhe aftësit shtytëse do të lejojnë atë të arri pika ku njerëzit ose dronët nuk mund të arri në kërkim të të mbjetuarve njerëzor. Të kujton armaturën Iron Man të veshur nga personazhi I Marvel Comics, Tony Stark. Si pas ekspertëve të IT, fusha e robotikës ende mbetet prapa përsa I përket ofrimit të zjedhjeve të përballueshme për skenaret e fatkeqësive. Çdo vit rreth 300 fatkeqësi natyrore vrasin rreth 90.000 njerëz dhe prekin 160 milion njerëz në mbar botën, thuhet në faqen e internetit të institutit. Fatkeqësisht, robotika ende mbetet prapa për të ofruar zgjidhje të përballueshme në këto skenare. iCub ka qenë në zhvillim për më shumë se 15 vjet, me 104 cm gjatësi, është sa një fëmijë 5-vjeçar dhe vjen me një fytyrë paksa të frikshme, si kukull. Ekipi I IIT ka punuar në robotik për 15 vitet e fundit me synimin për të shtyrë Italinë përpara në këtë sektor.